Lajmi mirë, ullet numëri i të prekurve në Shqipëri dhe shërohen 31 persona. Ditën e sot me ka shkuar në 186 numëri të prekurve me COVID në vendin tonë, po ashtu dje u njoftua një rritje e numëri të viktimave prej virusit në Shqipëri. Për pos lajmeve të këqia ka dhe lajme pozitive, pas i diri tani kemi një mjek dhe një infermier të shëruar dhe në total janë 31 persona që kanë rezultuar negativ pas testeve të kryera. Ministria e Shëndetësisë ka njoftuar se në 24 orët e fundit janë testuar 102 persona të dyshuar, prej të cilëve janë konfirmuar 12 raste të reja dhe një numër më i ulët rastesh të reja se dia dhe pardje. Harta e të prekurve tashmë është shtrirë në të gjithë Shqipërinë. Ajo është zgjeruar dhe me Pukën, Përveç rasteve të zbuluara për të cilat po kryhet hetimi epidemiologjik dhe ku po punohet më shumë intensitet nga ana e mjekëve për gjurmimin e kontakteve në raste pozitive dhe ndërprerjen e zinxhirit të transmetimit të infeksionit